Me mbrojtjen e gjithë përfshirëse, do t'i japet mundësia se cilit qytetar të vendit tonë, por edhe organizatës qeveritare që është e fushës së sigurisë, ndihmës së parë apo ofrimit të shërbimeve emergjente, që t'jetë pjesë e sistemit tonë mbrojtës, dhe gjithashtu, përmes mbrojtjes gjithë përfshirëse, do të qartësohet roli i gjitha institucioneve duke përfshirë ato qendrore dhe lokale në sistemin e mbrojtjes së vendit tonë. Pra, strategjia e sigurisë së Kosovës e thekson qartë që mbrojtja e suverenitetit dhe integritetit territorial nga kërcënimet e jashtme dhe të mbrojtshme ndaj territorit të vendit, si dhe ruajtja e jetës dhe pasurisë së qytetarëve të Kosovës në rast të fatkeqësive natyrore, janë interesa jetike të Republikës së Kosovës. Programi mbrojtjes gjithëpërfshirëse do të bazohet në 7 shtylla kryesore dhe që normalisht synim të përgjithshëm kanë ndërtimin e një qëndrueshmërie kombëtare dhe që janë funksionimi shtetëror në rast të krizave, organizimi shtetëror për mbrojtjen e vendit, mirëmbajtja e funksioneve vitale dhe shërbimeve esenciale të shtetit në rast krizave, qëndrueshmëria shoqërore, qëndrueshmëria e furnizimeve shtetërore, mbrojtja e hapësirës së informacionit dhe edukimi i të rinjve dhe të rejave për fushën e sigurisë. Modelet të ngjashme aplikohen edhe në vende të ndryshme të NATO-s, veçanërisht në vendet baltike, por edhe në vende tjera, dhe ky sistem, ky model, pra është hartuar pikrisht bazuar në këto modele dhe në doktrinën e NATO-s për mbrojtjen gjithëpërfshirëse.